Këto janë pamjet në disa pika problematike sa i përket mbetjeve urbane përgjatë aksit rrugor Shkodër-Velipoj. 2 muaj e gjysmë pasi Bashkia Shkodër hapi sezonin turistik në Velipoj, situata e mbetjeve në aksin me gjatësi 18.5 km nga Shkodra në plazh mbetet mjaft problematike. Në një pjesë të madhe të zonës mungojnë koshat për hedhjen e mbetjeve, por edhe aty ku janë prezent, pirgje me mbeturina shfaqen si panorame e përditshme. Në shumë fshatra kontejnerët mungojnë çka detyron banorët të formojnë pika të caktuara për hedhjen e mbetjeve. Në të shumtën e rasteve kanalet e kullimit shërbejnë si vend për depozitimin e mbeturinave, duke bërë që uji për vaditje, i cili kalon përmes tyre të jetë vazhdimisht i ndotur. Ndërka që aksionet e forcave të ushtrisë në disa zona të Bashkisë Shkodër nuk kanë mjaftuar që të bëhet pastrimi total i 2 anëve të rrugëve kryesore. Këtë e tregon qartë aksi Shkodër-Velipoj, ku qindra mijëra turistë gjatë udhëtimit të tyre shoqërohen nga mbetjet e shumta urbane të depozituara në 2 anet e rrugës. Disa herë është apeluar që të mbahet pastër aksi Shkodër-Velipoj, por sërish situata e mbeturinave ka degraduar, duke bërë që menaxhimi i tyre të jetë sfidë për bashkinë.